Presidenti rus Vladimir Putin I është përgjigjur të njëjtën homologut amerikan Joe Biden, I cili një ditë më parë e quajti kreun e Kremlinit, një vrasës që do të paguajë shtrenjtë për ndërhyrje në zgjedhjet amerikane. Sikurse Biden, edhe Putin ka folur për një televizion, duke thënë se kush etiketon tjetrin një vrasës, është në dieni të të qenurit veti till. Më kujtohet në fëmijëri, kur ziheshim me moshatarët përdonim shprehjen, kush shan tregon veten. Dhe kjo nuk është një rastësi, nuk është vetëm një fjalë fëmijësh apo një shaka, ka një domethënie të thellë psikologjike. Ne gjithmonë shohim tiparet tona tek njerëzit e tjerë dhe mendojmë se këta njerëz janë si ne. Si rezultat, ne vlerësojmë aktivitetet e një personi dhe japim vlerësime. Por pavarësisht vlerësimit reciprok, Putin u shpreh më I moderuar se presidenti amerikan, duke I uruar atij shëndet. Sikurse tha dhe Biden, ne e njohim njëri tjetrin personalisht. Çfarë do t'i përgjigjesha atij? Thjesht I uroj shëndet dhe këtë e them pa ndonjë ironi apo shaka. Bakor pas deklaratave të Biden, Putin thiri në Mosk ambasadorin rus në Washington për të konsultuar mbi masat që duhet të marrë për të përgatitur ndaj paralajmërimeve të Amerikës. Gjithashtu, Kremlini akuzoi shtëpinë e bardhë se me këtë deklaratë tregon se nuk dëshiron normalizimin e marrëdhënieve me Moskën.